Përshëndetje miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zonën Valbona. Sot për ju do të gatuaj petolla tradicionale me far bukës së maja, si doni quani. Pas një jave të lodhshme, të mbajtur dietë rigoroze, tani do ta prishim pak në fundjavë, është e pranueshme. Dhe unë kam vendosur sot të gatuajmë petolla së bashku. Për bërësi që duan për petolla që do t'i gatuajmë janë 800 gram miell, një kokër vezë, 15 gram maja buke, 400 ml ujë, një lugë krip, një lugë qille, rafsh dhe 2 lugë vaj. Për bërjen e brumit, kurse për skuqjen e petollave që do t'i pjekim, duhet vaj, do ta shikoni. Vazhdojmë nga puna. Thejmë vezën. Hedhim 2 lugë vaj. Hedhim 1 lugë krip. Hedhim ujë. Dhe vazhdojmë nga përzierja. Së bashku me majal, pra deri në këtë masë që është bërë tash, e bëjmë me lugë, tani do ta mbledhim me dorë. Do të bëhet brumi trash. Për ta ngjeshur më mirë, do ta hedhim në tavolinën e gatimit. Sepse do ta ngjeshim mirë të mos i lëm asnjë drams brumit. Pra brumi i petollave, siç e shikoni, është bërë shumë i mirë. Tani do ta lëm të pushojë për 45 minuta. Do ta mbuloj me qese. Do ta lëm për 45 minuta. Pra shikojmë brumin pas 45 minutash. Si ka. Pra brumi ka shumë mirë. Tani do të bëjmë kuleç për t'ia dhënë formën sipas dëshirës që dëshirojmë. Sot do të bëjmë 2 forma petollat. Do të bëjmë në formë rrethore të rrumbullakta dhe do të bëjmë në formë unaze. Pra shijen e kanë njësoj, por vetëm forma do të ndryshoj. Pra njumi pak me miell në mënyrë që mos na ngjitet në gishta dhe vazhdojmë nga puna. Edhe masinë e kuleçve është sipas dëshirë, pra sa dëshirojmë ne vetë. Mund t'i bëjmë më të mëdha, mund t'i bëjmë më të vogla. Nuk ka rëndësi. Thjesht, ne do t'i bëjmë ca të mëdha, ca të vogla. Nuk të bëjmë të gjitha njësoj.
Dhe në momentin që ne po I bëjmë kuliçet, do ta vendosim vaj në zjarr që të ngrohet, sepse vaj do të jetë I ngrohtë. Sasinë e vajit që do të hidhet, petulla do vaj shumë pra. Do që të mbytet në vaj për të pjekur. Nuk është që këto petullat marrin vaj shumë, nuk thithin vaj, por duan sasi të madhe që të zhytet qumbi në vaj. Dhe mund t'ja shtojmë edhe gjatë punës. Shikoni, marrëm kuliçet, tani do të vazhdojmë nga pikja. Tham gjysmën do t'i bëjmë në formë unaze, gjysmën në formë të drejtë. To që t'i bëjmë në formë unaze, do t'i bëjmë me bishtin e atlagis, ose të shkupit, si doni qune, ja bëvrime, dhe masandej e çojmë me dorë. Pra, siç më shikoni mua, do t'i veproni edhe ju. Dhe hedhim direkt tek zjarri që Në qoftë se nxehet vaj shumë, do t'ja ulim temperaturën. Që mos na ngelen pa pikë, pra. Pra gjysmën e brumit e bëm në këtë formë unaze, brumin tjetër do ta bëjmë në formë rrumbullake. Dhe do ta bëjmë në këtë mënyrë, do ta çojmë me atlagi, pra, nuk do ta lëmë kështu, siç është e trash. Do ta çojmë kështu. Ato I hapem me dorë, kurse këto do ta bëjmë me atlagi, me shkop. Nuk do t'i hedhim miell, pra veç me miellin që është e lyer tavolina, sepse nuk duam që ti bëjmë miell. Tani këto do t'i lëmë shumë. Që petulla piqet, ne do t'i çojmë kuliçin që t'i kemi gati, pra sepse don shumë paku më pik. Pra do në kuliçin këtu, rrëtullon këta. Ua, sa o fëni, shikoni? U bosi të lëmbace. Para se ta hidhim tek vaj, du t'ja heqim miellin në këtë mënyrë. Shikoni, edhe petullave tona I erdhi fundi. Ajo shtresa zezë që duket në fund të vajit janë përmijat e miellit, pra ata tashmë du të shkundim. Sepse mielli që bjen në vaj nxihet e bëhet ashtu siç e shikoni këtu. Lymi pres tek servirja. Petulla tradicionale janë gati për të ngrënë. Ne do t'i servirim sot me mjalt, ju mund t'i servirni me çfarë të doni. Duke ju uruar një ditë të mirë dhe të këndshme,
Ju përshëndes shumë dhe miru takofshim në videon e radhës.